Kam në studio gazetarit e njohur Martin Leka për të folur pikërisht për liderin historik të Partisë Socialiste, ish kryeministrit Fatosnano, ndërkohë që në ekran do të kemi edhe homazhet që kanë nisur vetëm pak momente më parë. Leka, përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit. Leka, ju jeni ndër ata gazetarë cilët e keni intervistuar disa herë ish kryeministrin, por përpos politikës ju keni njohje të hershme me Fatosnanon, apo jo? Po, unë e njoh herët, që në vitin 91 kur ai u bë kryetari i Partisë Socialiste, sigurisht ne kishim gazetën koha jonë në fillim javore, më pas filloi u shpeshtuar derisa u bë e përditshme dhe në një nga ato ditët shkoj në një aktivitet që kishte kryesia e Partisë Socialiste, edhe aty kam pas njohjen e parë me Fatosnanon. Më pas u bë një njohje e cila vazhdimisht u konsolidua në një miqësi dhe shumë më tepër se kaq. Por doja të thoja që ka pasur shumë momente, unë e kam intervistuar 10 herë, dhe që në një farë mënyre kam qenë një lloj interlokutori mes informacionit në gazetë dhe zyrës së Fatosnanës, edhe pse ai ishte në burg dhe që u bë lideri historik i Partisë Socialiste. Ju e keni intervistuar para se të merre vendimi për dënimin e tij dhe më pas edhe në burgun e Bënçës. Pa diskutim. Edhe në burgun e Tiranës, madje. Edhe në burgun e Tiranës, po. Po, ditën që ju hoq imuniteti dhe do thirrej në prokurori në orën 2, atë para dite, nga ora 10, ndoshta më përpara, shkoj tek shtëpia Fatosnanës, kam gjetur aty, ose ka ardhur më vonë zoti Anastas Angjeli, ndoshta Bashkim Zeneli, dhe po diskutonim më pas për të dhënë, dhe ja thash shqip. Ke frikë se mund të ndodhë diçka? Domethënë ishte thjesht thirrje në prokurori. Edhe në këtë regjim gjithçka mund të ndodhë. Domethënë ai ishte i përgatitur dhe ndodhi ashtu siç ndodhi. Iku për të pyetur në prokurori, u arrestua dhe u dërgua në burgun 313. Përpara kësaj, më dha një opinion, një intervistë, e cila është botuar në gazetën koha jonë, dhe ideja ishte që çdo makinacion, çdo lloj lufte me armiq që mund të bënte Sali Berisha, filozofia e tij nuk do të e hakmarrjes dhe e dhunës nuk do të ketë të ardhmen në Shqipëri. Shqipëria, thoshte, është në rrugën e saj euroatlantike dhe regjimi i Enver Hoxhës nuk kthehet në. Ky ka qenë thelbi, po është e gjatë. Ju e keni njohur në 2 dimensione, edhe në dimensionin e politikanit, e kryetarit Partisë Socialiste, si kryeministër, por dhe në anën njerëzore. Si ka qenë Nano në këto 2 pjesë? Unë do ta konsideroja veten me fat që kam njohur Fatosnanon, sepse të rrish përballë një njeriu që ishte, si thua, në atë kohën e ndryshimit të sistemit, shihej si e ardhmja e së shqiptare. Kemi parasysh faktin që i vetmi deputet në Tiranë që doli nga zgjedhjet e vitit 1991 ishte vetëm Fatosnano. Imagjinoje, në atë kohë humbi sekretari i parë i partisë Zoti Alia, po. Zoti Alia dhe të gjithë të tjerët. Zoti Nano doli në balotazh dhe fitoi dhe ishte i vetmi, sigurisht një Tiranës, një kapacitet intelektual dhe kulturor, sigurisht ishte një shpresë e madhe për
të majtën dhe modernizimin e saj. Në këtë aspekt, unë them që i ishte fat për të majtën dhe për Shqipërinë që në atë kohë, në krye të një partie të shkatruar totalisht, erdhi për ta modernizuar dhe për ta bërë atë që është sot një forcë të majtë social-demokrate me prirje europiane dhe euroatlantike. Në ana tjetër, Fatosnano kishte shumë cilësi. Fatosnano ishte kavaljer, ishte erudit, Fatosnano ishte aristokrat, ishte mik i madh i kulturës, dhe që Fatosnano ishte mbi të gjitha njerëzor. Ai zëvendësoi luftën dhe hakmarrjen me tolerancën dhe mirëkuptimin, ose tradhtin me bisedën, e shumë cilësi tjera të cilat Fatosnanos i njihen sot për fat të mirë edhe nga kundërshtarët e vet. Përtej hipokrizisë që shumë nga ata që e linquan, e burgosën dhe e dënuan, që shprehin ngushëllime sot, përfshirë edhe gjyqtarë e prokuror, Fatosnano arriti që të gjithë ata që e sulmuan dhe që i hoqën vite të çmuara nga rinia e vet. 4 vjet. 4 vjet, dhe imagjinoni u dënua 12 vjet, tregon që ai ishte një njeri i cili arriti që edhe këta armiq të përbetuar të tij ti bëj që edhe për te hipokrizisë të kenë kurajon të ngushëllojnë për humbjen e tij.